Dhe që kemë në kuvend, aty ku ndodhet Eksiola Sheu, Eksiola të përshëndes, gjithçka ka përfunduar aty me votimin e dy projekt ligjeve, por gjithsesi vëmendja kryesore nuk është se ka qenë tek projekt ligjet, sa që ka qenë tek komentet e demokratëve pas zhvillimeve në zgjedhje dhe dorëqe Sali Beajt. Më trego pak, pse dukeshe sikur të gjithë ndaleshin të flisnin, por asnjëri s'kishte një opinion përbashkët me tjetrin? Pas një muaj ndërprerje si Dorela, për shkak edhe të fushatës zgjedhore që përfundoi të dielën në 14 maj me zgjedhjet lokale, ligjvënësit u rikthyen jetës parlamentare me seancën plenare e cila zgjati vetëm pak çaste, duhet thënë. Siç e the edhe ti, e gjithë vëmendja nuk ishte në kuvend që zgjati vetëm pak minuta ku ishin të pranishëm deputetët të dyja palëve dhe votuan sa i takon dy marrëveshjeve, marrëveshjes për zhvillimin rajonal të dy zonave ku do të ndërhyhet bashkisë Pogradeci dhe atësaj të Pustecit dhe nga ana tjetër projekt ligjit për lumin mbi urën bun që është deklaruar dhe do tjetë edhe një projekt që do të ndahet mes qeverisë shqiptare dhe qeverisë Malit të Zi. Por, jashtë dyerve të parlamentit, në oborrin e saj, pati një vëmendje të shtuar sa i takon zhvillimeve në Partinë Demokratike dhe sidomos që prej së dielës kur u mësuan dhe rezultatet e zgjedhjeve lokale. Humbja detyroi Engeleda Libeajn që t'jepte dorëheqjen ditën e dieshme nga drejtuesi komanduar i Partisë Demokratike. Në këto kushte do duhet që kjo forcë politike të riorganizohet, por gjatë ditës së sotme ka patur qëndrime të ndryshme sa i takon veprimeve se si duhet vijojë aksioni i Partisë Demokratike, nëse duhet kemi dy fraksione apo të dy fraksionet brenda kësaj force politike do duhet bashkohen pas kësaj humbje dhe të reflektojnë. Duhet thënë se deputetët të cilët i kemi parë të rrjeshtuar krahas Sali Berishës vijojnë të kenë të njëjtin qëndrim. Si zoti Berisha, se zgjedhjet e 14 majit janë vjedhur nga njëra anë dhe se zoti Berisha nuk duhet të largohet apo të tërhiqet nga drejtimi i një fraksioni në Partinë Demokratike që ishte pjesë e koalicionit Bashkë Fitojmë. Ndërsa nga ana tjetër për deputetët që i kemi parë të rrjeshtuar në krahun tjetër në Partinë Demokratike zyrtare që deri ditën e dieshme është drejtuar nga kryetari komanduar Engeleda Libeaj, do duhet që të kemi një analizë të thelluar se si kemi mbritur në këto veprime që jemi ditën e sotme dhe se si duhet të vijohet, por nga ana tjetër deputetët të cilët mbështesni zotin Ali Beaj janë shprehur se duhet të vijojë partneriteti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, duke artikuluar në këtë mënyrë edhe largimin e zotit Berisha. Ndër të tjera ka patur një deklaratë nga zonja Tabaku, e cila ditën e dieshme si nënkryetare e Partisë Demokratike ka patur një takim me sekretarin e përgjithshëm Gazmend Bardhi pasi në kushtet si Dorela që zoti Ali Beja i ka dhënë dorëheqjen nga kryetari komanduar, nën kryetaria që ka mbetur e Partisë Demokratike nga 4 të tillë që ka patur është zonja Jorida Tabaku, e cila mund të ushtroj nëse do të pranoj funksionin e kryetares së komanduar. Deklaroj se ka patur takim me zotin Ali Beaj, me zotin Bardhi, ka diskutuar mbi çështjen, deklaroj se nuk e priste dorëheqjen e zotit Ali Beaj, nuk ka ambicie për të qenë në krye të Partisë Demokratike, por megjithatë ajo tha se do të diskutohet dhe do të dilet me një përgjigje përfundimtare. Do të shohim se cili do të jetë në ditët në vim qëndrimi i zonjës Tabaku dhe nëse ajo do të pranojë që ta drejtojë për një periudhë të caktuar Partinë Demokratike, atëherë do duhet të mblidhet Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike. Por edhe në këtë pikë, edhe pas zgjedhjeve, edhe pas kësaj humbje si Dorela, Partia Demokratike vijon të jetë ndar, edhe kjo gjë ditën e sotme deklaratat e deputetëve e treguan se secila palë mban të njëjtin qëndrim duke mos patur edhe një mesazh të përbashkët, ndoshta dhe një reflektim sa i takon humbjes së zgjedhjeve dhe ndoshta një bashkimi të saj.